Duhet më shumë bashkëpunim rajonal për të përballuar sfidat. Kryeministri Edi Rama, duke folur në auditorin e Aurum në Pescara, theksoi ndër të tjera se qytetarët duhet të binden se duke qenë pjesë e Europës, ka më shumë mundësi për të dalë nga kjo situatë vështirë. Sfidat più complesse, forse la sfida più importante. Një nga sfidat më të mëdha të politikës europiane dhe në të njëjtin kohë një nga sfidat më të rëndësishme të secilit prej vendeve tona është të bindim qytetarët që më shumë Europë dhe jo më pak Europë është mënyra kryesore për të dalë nga kjo situatë vështirë në të cilën ndodhemi aktualisht. Të kërkojmë zgjidhjen jashtë Europës është si të kërkojmë zgjidhjen jashtë historisë. Unë përsëris se strategjitë makrorajonale duhet shkojnë në bazën e tyre kombëtare. Sfida jonë përbashkët duhet të jetë ajo e vendosjes së një bashkëpunimi, një bashkëpunim në bazë projektesh bazuara në vizionin e përbashkët europian, duke bërë qytetarët dhe komunitetin protagonist të këtij procesi. Kryeministri Rama shprehu dëshirën që edhe Kosova me Maqedoninë së shpejti të bëhen kandidate për në BE. La fase attiva della makrorajonin Adriatiko-Jonica. Shpresoj që faza aktive e strategjisë makrorajonale Adriatiko-Joniane të realizojë ëndrrën e 4 vendeve anëtare të BE-s dhe të 4 vendeve jo anëtare. Në periudhë të shpejtë shpresojmë të përfshihen edhe 2 vendet, Kosova dhe Maqedonia, duke bërë më të plot kuadrin e bashkëpunimit. Strategjia makrorajonale është një rrugë e re për të forcuar marrëdhëniet mes vendeve fqinje, por edhe për të forcuar një strategji paqe mes bashkëpunimit ekonomik social. Kreu i qeverisë shqiptare mbajti një fjalë në auditorin e Aurum për makrorajonin Adriatiko-Jonian.